Mirë, ndërkohë që bën gati për të nisur edhe takimet në tryezën e përbashkët, ne do shohim të tjera zhvillime, do t'i kthehemi her pas here zhvillimeve nga ky ministerial i Tiranës, por edhe nga samiti informal i liderëve të vendeve të Bashkimit Evropian, të cilët diskutojnë sot në Granada për strategjinë e Bashkimit Evropian për të ardhmen e Unionit. Pjesë e bisedimeve pritet të jetë edhe situata mes Kosovës dhe Serbisë. Zgjidhja që do të propozohen nga liderët e bashkimit Europian për ta, ndërkohë që disa vende, si që është Kroacia, kanë kërkuar edhe sankcione ndaj Serbisë për sjelljen e saj. Mirë, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani akuzoi të njëjtën Serbinë për përpjekje të aneksimit të veriut Kosovës në një plan të stilit të Krimes. Siç veproi presidenti rus Vladimir Putin në vitin 2014, ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić tha se Serbia nuk ishte asnjë synim për të sulmuar askënd, qoftë kushdo në rajon. Përgjatë punimeve të Komunitetit Politik Europian në Granada të Spanjës, presidenti Osmani tha se gati 25 vjet pas luftës së Kosovës e njëjta mendësi ekziston në Serbi, e cila është të rëmbej territore të tjerëve, theksoi ajo, duke bërë thirrje për garanci sigurie si dhe sankcione ndaj Serbisë pas aktit të saj të agresionit. Të gjithë duhet të punojmë së bashku për të përmbushur dhe përmbajtur, sankcionuar dhe për të penguar Serbinë që të kryej agresionin e ardhshëm kundër Kosovës, si dhe ndaj vendeve të tjera të Ballkanit, perëndimor tha presidenti Osmani. Serbia ka mohuar akuzat e Kosovës se e ka trajtuar dhe mbështetur grupin që kreu sulmin e 24 shtatorit. Aleksandar Vučić mohoi sërisht të njëjtën pohimet se Serbia ka grumbulluar forca shtesë të ushtrisë në kufirin me Kosovën, ndërsa konfirmoi se ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill dhe ai Bashkimit Evropian Emmanuel Gjifret u takuan të njëjtën në jug të Serbisë me ministrin e mbrojtjes së Serbisë Miloš Vučević. Për shefin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë serbe, për të parë nga afër situatën në kufirin mes dy vendeve. Ne jemi vendi që do të ruajmë paqen dhe qetësinë dhe unë jam i sigurt për këtë, tha presidenti serb në Granada. Përgjatë takimit të Komunitetit Politik Evropian, nuk pati ndonjë takim ndërmjet udhëheqësve të dy vendeve. Unë as nuk kam biseduar me Prishtinën, ata as nuk duan të flasin, u tha gazetarve Vučić. Presidenti Osmani tha më herët gjatë ditës se nuk është e gatshme për takim me presidentin serb pa u sankcionuar fillimisht Serbia për sulmin e 24 shtatorit ndaj policisë së Kosovës. Në mbrëmje ajo tha se tashmë ka një situatë të re dhe dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve nuk është më një punë e zakonshme. Thjesht nuk mund të vazhdojmë të flasim vetëm për çështje teknike apo plane të renditjes së zbatimit të marrëveshjeve. Kur ne një njëj propozimin të gjermano-francez që u bë propozimi Bashkimit Evropian, u shkel rënd nga Serbia, ka thënë Osmani.